Pjesë e programit qeverisës për vitin 2020-2023 është edhe zhvillimi ekonomik. Qeveria premton se do ta përkrah sektorin privat dhe se do të ndryshoj rregullat fiskale e financiare. Premton projekte të mëdha që për të realizuar kërkojnë miliarda euro. Çka, ku e si do të investohet, e ndjekim kronikën e përgatitur. Rishikimi i termocentralit kosovare, ndërtimi i autostradës së Dogagjinit dhe ndërtimi i qendrës së skimit të Brzovicës janë vetëm disa projekte madhore që kanë zënë vend në programin e qeverisë Hoti për të realizuar gjatë mandatit të tyre qeverisës. Në këtë kuptim qeveria vë theksin te privatizimi pjesëshëm i Telekomit të Kosovës përmes një strategjie të qartë pas sanimit të gjendjes aktuale. Qeveria po ashtu synon të përdor mjetet e privatizimit duke marrë në konsiderat kërkesat e kreditorëve dhe detyrimet e tyre të ndërmarrjeve që janë nën Agjencinë Kosovare të Privatizimit. Synimi i saj është që këto mjete të përdoren vetëm për investime kapitale në infrastrukturë apo kapital njerëzor, si për projekte energjetike apo revitalizim të Trepçës. Mbështetja e sektorit privat për qeverinë është baza e zhvillimit të qëndrueshëm ekonomik. Premtohet krijimi i kushteve për punësim të qëndrueshëm duke promovuar konkurrencën e lirë. Në masat për sektorin privat flitet për rritjen e kapaciteteve të inkubatorëve të biznesit, funksionalizimi i zonave industriale, fuqizimin e fondit zhvillimor dhe skemës garantuese për kredi, mbështetje për ndërmarrjet e orientuara drejt eksportit dhe ato në sektorët e mallrave të tregtueshme. Në politika tatimore, qeveria synon mbledhjen efikase të hyrave, ndërsa masat kryesore janë bashkimi ATK-s dhe doganës duke themeluar agjencinë të hyrave, përmes së cilës do të mundsohet thjeshtësimi i proceseve dhe kostoja më ulët për tatim paguesit. Zvoglimi i ekonomisë jo formale është një tjetër synim i qeverisë së re. Qeveria premton investime të mëdha në transportin hekurudhor, mbështetur edhe në donacione dhe kredite buta ndërkombëtare, premtohet përgatitja e projektit për linjen hekurudhore me Shqipërinë, si dhe ndërtimi i stacionit intermodal në mes të Prishtinës dhe Fushë Kosovës. Qeveria promovon furnizim të qëndrueshëm me energji elektrike duke promovuar alternativa të reja për furnizim me energji dhe gaz natyror. Në programin e saj, qeveria ka promovuar edhe eliminimin e të gjitha monopoleve. Qeveria premton liberalizim dhe diversifikim të tregut të sigurimeve dhe synon antarësimin e Kosovës në kartonin e gjelbër. Te investimet e jashtme, qeveria premton se do të zhvillohen kapacitete për promovim dhe mbështetje të investitorëve strategjik dhe të huaj, në veçanti ata me orientim eksportues. Ndër prioritete, qeveria synon antarësimin e organizatën botërore të tregtisë, ndërsa premton investime në teknologji informative duke e përfshirë Kosovën në free roaming zone në Evropë.